Dashur bashkëqytetar, viti që po lëm pas ishte një vit i vështirë për gjithë botën, por akoma më i vështirë për Shqipërinë. Kriza e pandemisë plakosi vendin tonë në një kohë kur ekonomia ishte tashmë e gjujnëzuar dhe sistemin tonë shëndetësor e gjeti në pikë të hallit, si pasojë mungesës së mbështetjes. Shumë prej nesh humbën më të dashurit, familjarë dhe miqtë të çmuar prej koronavirusit, duke lëm pas një boshllëk të pazëvendësueshëm. Ne kujtojmë me dhimbje se cilin për tyre. Po ashtu për cilën ngushtimet e mija të sinqerta për familjet e tyre. Tek sa i them këto fjalë, ka shumë familje që janë prekur rënd nga pandemia. Spitalet tona janë të mbi ngarkuara, punojnë si tan shëndetësor, po punojnë me mish e me shpirt për të shpëtuar jetë edhe pse në kushte shumë të vështira. Mirënjohja jonë nga thellësia zemrës shkon sot tek mjekët dhe personeli shëndetësor që po sakrifikon me vetë mohim për të shpëtuar jetë, duke sakrifikuar gjithçka shpesh edhe vetë jetët e tyre. Tek sa po hymë në vitin e ri, mbushin i zemrat tuaja me shpresë dhe besim. Largojeni për disa çaste trishtimin e këtij viti që lan pas dhe mendoni se ditë më të mira na presin. Se një ardhmë më e ndritur është përpara nesh. Kemi kaluar një vit të vështirë, por gjithsesi ka shpresë, shpresë dhe besim për një të ardhmë më të mirë, të cilën e kemi vetë në dorë. Ka shpresë për një Shqipëri tjetër, për një qeveri si ndryshe që kujdeset për qytetarët e punon për ju. Për një qeveri që garanton uljen e kostos jetës dhe mundson hapjen e vendeve të reja të punës për çdo qytetar. Ka shpresë për ndryshim dhe gjithçka varet prej nesh për ta bërë atë shpresë realitet. Unë jam plot besim se ndryshimi është i mundur dhe nuk do të ngelet vetëm shpresë. Ky besim shtohet ku shoh vendin tonë të bukur me pasuri dhe potencial zhvillimi si rallkund tjetër në botë. Shoh shqiptarët që nuk dorëzohen kurrë. Shoh nënat që punojnë ditë e natë dhe që kujdesen për të rritur brezat e ardhshëm. Shoh të rinj të talentuar, plot me energji dhe me ide të freskëta që përpiqen t'ia dalin mban me çdo kusht. Një mesazh të veçantë dua t'ju apërcjell në këtë fund viti të rinjve dhe të rejave që nga dëshpërimi i pamundësisë presin shansin e parë për t'u larguar. Mos e humbisni kurrë shpresën. Mos u dorëzoni. Asnjëherë mos hiqni dorë nga qëllimet, ëndrat tuaja, sepse një ditë, dhe kjo ditë nuk do të jetë e largët, do të gjeni rrugën e suksesit. Ju shoh dhe jam i sigurt që së bashku do të bëjmë vitin që vjen një vit më të mirë për ju dhe për familjet tuaja. Një vit më të shëndetshëm, një vit më të suksesshëm. Do ta kthejmë 2021-shin në vitin në cilin Shqipëria do të jetë fortë dhe e mbushur me dhëmshuri dhe kujdes për njëri tjetrin dhe ku gjithkush të jetë pjesë e ndryshimit që po vjen. Gëzuar vitin e ri të gjithëve, Zoti ju bekoft ju dhe familjet tuaja.